kibernetikës të gjitha vendet sot, është i problemi madh i vendeve të NATO-s. Ne në atë pjesë të sistemit ku jemi investuar shumë fort për t'u dhënë qytetarëve shërbime pa bakshish, pa radha, pa stres, kemi rezistuar më së miri. Flas për platformën e shërbimeve online. Në pjesët e tjera jemi qartësisht më të pravambetur nga pamja e investimit. Kemi trashëguar një sistem kioskash pseudo-digitale, siç me sa duket është edhe rasti i shërbimit informativ, ku ne si qeverisë kemi pasur asnjëherë fare asnjë lloj interference, po themi, shërbimi operon në mënyrë krejtësisht autonome, së brendshmi, të gjitha janë sistemet të tyret, që do thotë që kemi ende shumë për të bërë, dhe për këtë arsye unë... Kjo është deklaratë shumë e fortë që ju bëni ndaj, që ju keni trashëguar një shërbim sekret kiosk, po thonë. Jo, flam fal, flas për sistemet digitale, nuk flas për shërbimin në vetvete, shërbimi ynë informativ ka vlerësimet më të mëdha në atë pjesë të punës që ka të bëj me bashkëpunimin me partnerët të ndërkombëtarë dhe janë vlerësime jo nga unë, po nga partnerët, për atë pjesë, për pjesën tjetër, shërbimi është realisht një strukturë e pravambetur, problematike etj. Por kjo është një temë për të diskutuar me ta. Kjo është temë serioze, në momentin që ju thoni dhe akuzoni që krejt kryesor politik të opozitës bëjnë lojën e rubleve, jo, dhe në momentin që ne kemi hakerat e Iranit që nxjerrin në shesh çdo të dhënë, ose s'paku shumë të dhëna nga punojësit e shërbimeve sekrete, drejt gazetarë që bashkëpunojnë me shërbime sekrete, kanë dalë emrat sot, atë në momentin që ne nuk kemi një kryetar të shërbimeve, nuk e kemi sot, ju e dini vetë, ju keni quar një këshilltarin tuaj, keni quar... Jo, s'kam quar as një këshilltar unë... Ose që ka punuar këshilltar të kjo? Jo, as njëherë.